Okej, në ka mundësi nga 50 cent mi transferu në hashishe 30-40 copa. E, jo, ok, ma pësa më dhe shoutouti për videon e sotshme është ZTR Caption. Shumë faleminderit që ke gjithë konë dhe mundësin me komentu i parë. E përshëndes me edhe Valmirin. Edhe më pësa më dhe komentoni po në video se kena me bu zemër krejt komentet, kena me bu reply krejt komentet, kështu që faleminderit edhe njerë për supportin, Allah ju ruj krejtve. Shumë faleminderit për supportin. Atëherë shihuni në këtë video, so super fine. E, ok, më pësa më dhe me ju thonë mi mëngjesi nuk ban se sahati është tre rafsh. E do të me ju thonë mirë dita, se edhe unë jam të bo hazër me hongër drek. Kështu që shka kena këtu? Kështu, nuk e tia shifët. Shpresoja që është. Edhe masanejna këtu e kena një peshk. Edhe sa shdripa prej të studio jeme, jo të Alaudini se kështë të editu vlogin që i na ka me një intervist, ju vetë se e keni po, nashta kur del kjo video edhe intervistën e keni po, po e këshyra pse kamera u ka një shumë zhëk zhëk zhëk. Nashta për arsye se s'ka mikrofona, jam, është e morzoni mikrofoni i kamerës, po nashta edhe kjo ka ishi, nuk e di a jeni të mujtë me po, rrypi dikush e thotë, unë i tham ka ish, i pengon këtu në mikrofon, po si do që t'jetë shpresoj që të ketë pëlqyer, ose di ajo ka pëlqy. E di që fokusi se ka kap hiq. Po si do që t'jetë. Që. Ta shikon fokusi. E që, ku oni drek. Pasul, cope e bukës, peshke, edhe çaj. Se ky lensi këtu e shkruan atë autofokus, kur po afrojnë nga të objektit nuk pe fokuson vet, po duhet apet manual me trus këtë duk më këtu për me fokusu. Po si do që t'jetë, s'ka lidhje, që kështë e këtë duku këtu. O mirë, mira. Edhe unë e pash vetën që s'kesh fokus. E, ok, ma pësa, më tash jena të shku ka studio, edhe ta shumë me inqizu me se. Edhe fryka, ka një frym ftofta, shumë fryka. Rrugës, shkuem! Ok, los komona, tash jena rrugës për me shku me një vend tjetër, se fola më ardhë ta hajde aty edhe do të me shku. Po, ndoshta ka dhe dridhje kamera për arsye se edhe është të fry shumë edhe durt më kanë mërdhi. E, me dridh kamerën për ftofti, edhe kamera mërdhi, s'ka faj. Okej, hajde shkojmë. Ok, njerëz kena ardhë këtu, edhe në ndërpyetje të ardhë të marrë, edhe me porosit me hongër diçka buk, edhe më së nejna me shku në studio me gjithë. Kështu që shihemi pas pak. E, jo, erdhë në studio edhe e kena këtu Agan Haxhi. Veç pak, veç pak. Shtë unë ti ku po të bëjmë diçka. A ka mundësi, kur ti ndrësh skenat, mos me bërtit, e jo, erdhëm studio, e jo, shkum pazar, e jo, hinëm market se, po ma dallashit hesapin edhe mu edhe shikuesve. Kur po thu, e jo, menoj që kinis dit 3 ose kinis video 3. A ka mundësi, Hamza, që këtë e jo me hek? Do më thonë, e jo, mund është veç në fillim me abo edhe mo të shoje videon. Direkt, do më thonë. Edhe në studio. Po dhe? Pra njerëz kena ardhë në studio, pra mund është. Di, nëse jam gabim, përmisoni edhe kapuqin pisot, pak ma me kujdes, kur shkryni edhe komentet e unë, se jam të shku numre, ta dini. Për të shku të ai dyqani më hallë shka kom bërë që ka thonë fshija, ka shkrije Haxhi Olta. Hamza nuk shkruan abe në dyqan, ne? Kënaqet me një veti, që si zajmancia kur me shkrijet me keme, nuk e di pse i ka qefe, no. Nuk e di. Si një që ki zajmancia ti ki qef. Shumë i kam qef. E di, e di. Se vetë jam cinik edhe i kam qef cinik. Tjeti. Të Hamza, a kam vëro video të forta? Nga me bo. Stak një shpjegim, se ta lash më vetë. Po, ma. Më pëlqen me majt kapuqin, nuk do me thonë që jem maj sa herë, do me thonë her pas here më kujtohet, e vnoj kapuqin. Më bon mundi mirë thjesht, e të marrë vesh. Edhe plus një me pata qatë që ka me shku në numre, edhe sot i motivum kesh për me shku në numre, do me thonë para kohe. E kur? Po, edhe e manifestoj me vetin tem këtë pjesë. Nuk ka gjë e keqe, mos më keshni. Inshallah Allah ja mundson ketëve me shku në umre. Amin, amin, inshallah. Amin, amin. Bashkë me dua gjithë, inshallah. Amin, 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 amin. Usos. Usos, ata nali. Okej, pra, jena rrugës tash për shpi, e krytëm dhe me thonë, e, kryta një video në editing, edhe jena inqizu qështu, e po s'ke, s'kena mu shumë s'kena të vlogit, po ma shumë ju kena gjytë punës të montajës. E tash, okej, apet frymë, inshallah një në kamera, oh! E tash, do të me shku ka shpia, Vejzi ka në raqe, ka ardhë Vejzi, ta sa tejti vëllaun, tash atë shka kalu, ndo këtë dhe i ka qesë flok me t'i hish pulla me ta kuq ka qafa, adet, adet, ja bo sejt. Edhe qështu, kështu që, hajde shkojmë. Në që sa ftohtë, Si bëj? Oj, bukri im ti. Hajde bukri. Hmm? Të luj Free Fire, a? Hajde, qëtë. Dogje! Ah, iki. O pse? E kom përmen vlog, një save të du të më ta bo. Një save të u dasht m'ja bo be, e përmena në vlog. E, okej, Max Family, s'po gëzoj shumë e vërtet se sahati është një, edhe tash do të merrem me flejt, edhe nejse kur qumu, me këshirë e kena një video me editu, po e kena edhe do challenge me bo, bashkë me grupin. Kështu që, vazhdojmë. Sahati 10. E okej, do të me shku me qu Vezin. S'ka me flejt aj. Unë e mu qu, aj me flejt. Ku e ki pati këtë sen? U Vejz. U Vejz. Qu se jam qu edhe unë. Qu se unë jam qu ti me flejt zban, se ha pazari, qu. Ha? Ani hajt. Ani hajt? Qu se kemi met pas sapallëk. Qu për ta? S'ka kush që e qan, si arushat është. Nuk qohet. S'kina se shka me bo, s'qohet pej gjumi. Në të sherit cila me gango. E kingu muzikën e ferës? Qyë se kingu? Shku e ka për me muzikë. Kush e ka ngu? Po t'ja like kësaj video. Ajde shkojmë. Një zgejt. Mërtëm. Black Friday. Pa sot është e dile. Oh, ti të në gjatë të qane, që ta jena të shku me pleti që ka më bëjse, ti të dile të qane të në shetë e 300% sektore punojnë. E, do të qane në për më punojnë, do s'ka lidhe. Apo mos jena këtu, ta marrë një sot ta pima. Ajde shkoj. S'ko Pepsi, s'marrë kur qope? Për në. Okej, të në, ta fali drekën edhe të shkoj se do të me inqizu me grupin. Kështu që, ajde, shimi pak më vonë. Okej, e falja dhe i qënijën, tash do të me shku në studio. Edhe, më shta shumë të ka me se me veti. Biskvita. Bismillah. Mm. Unë bëftë mirë. Hajde shkojmë. Ja, lezet lak, be. Ma kujtoj kanë kohën kur jam kanë i vogël. Edhe unë qështu lysha. Po të njëti vend. Okej, let's go on. Tash Pepsi me Shari. Pepsi me qërshi. Kena me ishti bus këto me të uzi çfarë shije ko. Ja. Era oliva dhe së shis. A do bru? Ja. Mirë, mirë. E mirë, Ha? e mirë. Nime? Po, valla, u vrej ka atë shije. Nuk po që që kanë shkruaj pa lidhur. Mo shë shumë tu. No. Sugar. S'ka sheqer. Pa sheqer. Po. Këtë kena marrë te Star Tobacco që gjente Për thotë matoshit. që e lidh fit pazarin me qa, me çarçon. Pepsi. Me shije që shije. Pa sheqer. Both mirë, Hamza. Shumë faleminderit. U shtoftë. Tu i kena edhe do sene tjera, do farë elemente, ama me këto kena me bo video asnej. Mos na këto ishin e këtë kur. Channel i madh, channel i kingi këtu. Okej. Shihemi. Faleminderit edhe një herë. Star Tabakos. E, jo, kema family, nuk e dia jam të u po, po si do qoftë, e kritëm për sonte të shkojt ka shpia. Ua, edhe që, vazhdojna me ditën e nesërme, ditë e re na fokë e re. Apo be? Po, hajde. Okej, jam të editu një video, që ku është Hamza këtu me kamerë. Edhe sahati është, jem të mujtë me po, një. Edhe, edhe çka ka tre. Veç kqyre ne ke ka mu qu herët për shkollë, edhe është ne qut me mu me më bërë që Këshëm qu, qu për në kam fol? U vejs. Sa o të ljot e ale qut. Shka li qut që si vakti? Ha? Besoj. Shka li, shka li qut që si vakti? Ti ke mu qu në 7 sahati për shkollë. Po. Edhe? Kurrë. Oh. Oh, budall. Futja like. A, me bu me të qu. Futja like, futja like, edhe futja like. Ok, në shka mona sahati o 2, 2 diçka. Edhe Hamza Maps TV se e kryti montazhin e videos. Tash që shën të po jam vesh me pijama edhe du të me me flejt. Se ku që mund ditë e rejna fokë e re, ku qohet herët i ka dy në foka. A unë që kom rejt dhe i fund që se bëj men ato, që pela kam më mujtë më quaj Okej, se kam problem për atë punë, po si do që t'jetë, shkojmë. Okej, më mëngjesi, para me në çfarë momenti fatal, është kur qohesh pi gjumi edhe të në shko blej bukë. E që shtë të shkesh të ju thonë, është moment fatal, ta unë të qalësit, ua, qohu me blej bukë. Majt, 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 majt. Ka ka nervoz. Edhe moca ka u ka qunë ka të majt. Nervoz. Shumë nervoz. Okej, hajde shkojmë. Okej. Mora buk veç edhe e mora një Choco banana, e kremanone. E kam adet, sa herë kur marr buk, kremanonen e kam gratis. Për të dyqani. Më gjamë dyqan gjia, për sa ta. Okej, hajde. Okej, jena këtu në studio të... Veç pak, emri, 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 del emri, se ki qare po më së dal. Edhe e bona një montazh editova dhe qëtaj, e kryta montazhin, thash ta kapi kamerën të qëzoj, edhe këtu në studio jena bashkë me Kingin, tu lujt, e pas ka ndru lojën. Të gjo, për një futbol në FIFA? Sugja për një futbol në FIFA. Ha? Ja ti shumë me lujtë, të ti shumë me lujtë. Po, dhe jam erdorën. Shqiponja dhe krenare. E kështu që e pas ka ndru lojën, ama veç sa për chill edhe haj futbol. E, futbolli nuk e le, by the way, FC 2026, më e reja, Glance, sa ka dal. Kështu që ka ti namazi akshamit, ta fali akshamin, edhe të shohim çka kena me bo, a kena një çizim tjetër, a vlog. Po me ti çka? Hajde shkojmë. Okej, më family, jena këtu në studio edhe Holka mi dha 35 denar me shku me ble një Pepsi. E dini, marakli i Pepsi jam gjys litër që. Edhe me qatë gjys litër që, kom arrit me mush komplet shishe. Ha. Me atë gjys litër që, kom arrit me mush komplet shishen. Nashta i të vetë vetën se qysh kom arrit me mush komplet shishen, plus Olka ka shku me murë edhe një gjys litre tjetër. Sa lëm ka qëllu. Është loja do me thonë që nëse në celofan të Pepsit, mrena në celofan shkruan dobit në maqedonisht që shqipi bje fitove, ti e merr edhe një gjys litër që tjetër gratis. Kështu që une me 35 denar u mush komplet shishja. Plus një gjys litër që ka shku me moral, ka dhe me një gjysë vlog për të vetja. Inshallah, jo me, jo me qëto. Inshallah me një 30-40 gojme po dalmi sonte. Hajde për hajde. Okej, në ka mundësia nga 50 cent mi transferu në sa vjen? Sa shishet? 30-40 copa. Së di, Ti? ti e di këto punë. Ha, hajde. Ti e di këto punë. Ja që mona, momenti historik me mush edhe shishin e dytë. Okej, jena në studio për momentin. Hamza i ka qef shumë Pepsit. Edhe kanë konë me kësi Pepsit vogla. Mirë po këto Pepsit kanë Te kjo letra mund është me fitu për shembull. Ç'problem ka, plus një Pepsi nëse del. Dhe më thonë, Hamza i ka mush një shishe deri shti. Katri kanë dalë, dhe më thonë, rren mas një, mas një, katri kanë dalë. E shkova e morën edhe një, e fundit është kjo. S'kish mo Pepsi të dyqani. Ja. Wallahi s'kisht. Dhe më thonë, nëse del që kjo, Do të me prit kur ta bin mallin. se di vallahi. Hajde të shoh. Kapën me racin, po s'kan kallzu se i vjen inat. Pasha Allah edhe kjo është. Jo, veç pak. Aja, Ne opet. do vitna. Ne do vitna, ne, është shumë e Na, madhe. Jo, jo, veç pak. jo, obiti se po ftonë. Ah, Që do të thotë provo përsëri. A, prova përsëri dhe më thonë kjo kanë, apo? Se Po, mos- po, po, ja, hon. Mirë, mirë, ama unë si, si pi Pepsit, e menova që dula pet. Se, se di, unë më nësha që vesh si dalë shkrim është. Shko, shko, thuj apet ndul. Ja. Ja, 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 s'po s'po me rrejt. Me bisht sakicës një jam. S'ban me rej. Nëse. Një me ta ki printer të shtëpia. Ta bojnë do bit në mu. Jo. Ama s'kish mo qera, kanë kish pasë në sen, se kjo kish me një në fund. E, kish kanë që i rejni që i nise ti, Po? kish pas halapi që ati rejnit, bon vaki, Kishte. Kish, po, kish e pa. E, qishtu. O, ke njerëz, ditë e re, në fokë e re, sahati është, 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 10, që qështu duket ma mirë se si bedrita, 10 e 16 e 17 minuta. Edhe kom hongër zamallet e mas buke, shkoni, ja, jo, puf, puf, shkoni kafe. Kafe, ha, ha. E qështu me rallë, tana i kena ushtrimet. Hajde shkojmë. Okej, lo shkomona e pina edhe kafen edhe e vesha këtë farë slim fit majic. Edhe i kena këtu tega. Pa humbur shumë kohë, s'po marr pamje të ushtru, se edhe kamera s'ka bateri tash një më mush. Po pa humbur shumë kohë, fillojna me ushtrime. Okej, pra njerëz, okej, maps family. Ushtrova do me thonë, edhe tana e punën këtu. Kështu që tash jam të nejt këtë edhe jam të e këshirë këtë e, vlogin, ose vlogin, ta shohim se çka dal. A vetë ku me editu vlogin, ta shohim se çka dal. Okej, si do që t'jetë. Nëse është të pëlqy vlogi dhe qëtu, bane like, bane subscribe, edhe unë ta këshirë këtë vlogin që shka dal. Tana nëse, tana ma vonë, Nëse shkojmë ka studio, ju marrë me vete apet edhe besoni që kam me pot video të mira. Kështu që doni me po subscribe për video të mira. Durën shpijës shuj se super o kjo. Pse po tam super? Se e po që i mshefën dhe çokollada. E që taj kam i lyp çokolladat, e po venin ku i kam mshef, edhe kam i shpros kejt. Kitë veç, veç veç kam jam, ose veç veç më shpej. E shkojnë. Shkojnë. Opa! Shka ka qëtu? Yes! Qëtu? Opa! Hajde ta shkojnë mi hangër. Tu në qëtu që unë ka edhe kamera. Ah, Më bja shijet me kësi farë plastiki ka të qekë. O, qelin. Ha ha ha. Edhe plastikën e qelin. Mm, e pas kanë shku me lonin. Po këto pas kanë hongër ma herët be. Uhuhu. Era çokoladë vika. Mm, shka të kaka? Nuk e di a shije ki çfarë forme të kaka? Okej. Bismillah. Nuk e shoh me më këtë formë. Në shkon direkt në lukth. Okej, jam të nisë për studio, jam pak për gut, ama tutna me nga rrejnë se tash të safe city m'duket edhe për njerëz të më vlejshin. Nëse të shojnë të ngajt pak ma shpejt se sa normalja, në gjysë kilometri ma shumë pa heqe dënim. Kështu që do të më rujt. Safe city, bravo. Okej, të çokollata ta lëmë xhep, a? E kum shpraz najlonin. Shkoj edhe këtë çokollatë. Shpijes nëse e shojmë videon, ma bëni Allah për më hajqë. Eh, kena mri në studio. Edhe veç jam të këqy që këtë që të punu gu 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 gu. Edhe te parfumos studion është shumë një aromë fort është ja dhanë. Ajde, sot unë kam e majtë podcast. Ti, qudit për këtë vit. A ki bo like? Jo, qudin me njerë. Okej, ajde, vazhdoj. Kuk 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 kuk. Kuk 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 kuk. Kuk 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 kuk. Lale sa e forte. Çka e fort ke, ha? Live në TikTok. Të qëllim. Okej, pra më family. Nuk i gjithova shumë në studio se kena pas montazh dhe kaq ishte sa i përket kësaj videos. Ose këti vlogi, shpresoj që të ketë pëlqy ky vlog edhe ja postova sot videon, sot vlogin me Alaudinin dhe Arsimin, njërin e Sharit. Është ju pëlqy për momentin shumë, edhe faleminderit për këtë mbështetje që jeni të ma dhanë. Allah ju shpërbleft, inshallah na të nise në gjade i nave që kërën kera. Nëse, në dihun e pare, bona, po s'gëride. Okej, faleminderit që e këshire vlogin deri në fund. Mos harroni me bo like, share, subscribe. Edhe shihemi në videon tjetër. Peace out.